Kohim një tryezë, nëse do të kemi foto dhe pamje interesante, sa ko në të njëtën tryezë sot do të jenë edhe dy protagonistë, po është të rëndësishëm të politikës së Ballkanit. Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić, Rama në një tryezë me ta. Nuk besoj se zoti Rama në një moment të tillë do të marrë role që nuk i takojnë, do të marrë rolin e ndërmjetësuesit. Zoti shtëpis, kush është le të themi fokusi i vëmendjes, është komisioneria, le të themi zonja von der Leyen, që fton të gjithë në tryezë, kështu që nëse do të ketë një tentativ, unë nuk e pres realisht, nuk besoj se është ky formati, ky momenti për të fokusuar në çështjet e dialogut, por një mesazh mund të ketë biseda të ndryshme në momente që mund të jenë më informale, le të themi sa një tryezë formale ku janë të gjithë zyrtarët e Ballkanit Perëndimor. Por në të tilla takime kemi marrë mjaftueshëm mesazhe edhe nga Rama dhe nga Kurti. Kujtojmë takimin e fundit kur Rama i ulur në karigen e tij, as nuk u çua për t'i zgjatur dorën Albin Kurti dhe e lexuam gjëra gjatë atëherë. Por nuk janë të formatit zyrtar, janë ato që ndodhin në pas kuinta. Por që tregon shumë për marrëdhënien mes tyre. Po, por pyetja jote ishte nëse do të prisim një rol ndërmjetësues. Kështu që në thash, janë disa arsye dhe shembulli që dhe ti më çon më tepër të mendoj që nuk ka hapësirë për një rol ndërmjetësues të kryeministrit Rama në dialogun mes Prishtinës dhe Beogradit. Shpeshherë është bërë qartë në fakt dhe nga të dyja kryeqytetet që nuk e presin nga Rama një raport të tillë dhe nuk e dëshirojnë ndoshta as nga Rama. Shqipëria nuk mund të bëjë në një proces të tillë, dialogu nuk mund të bëjë asnjëhansin, siç do duhet të ishte ndërmjetësuesi. Shqipëria edhe me kushtetut ka detyrimin të jetë krah Kosovës. Kështu që edhe në këtë sens nuk do të kishte kuptim një rol ndërmjetësuesi nga kryeministri Edi Rama. Kryeministri Edi Rama ka rolin e njeriu që duhet të ketë, paktën rolin e njeriu që mbështet Kosovën në një proces të tillë dhe nuk mund të jetë asnjësi roli i një njeriu asnjëhanas. Për sa i përket zonës von der Leyen, thash mund të shfrytëzohet për element, le të themi, më informal për të nxitur palët drejt rikthimit në një dialog apo për të qetësuar një moment delikat, por thash nuk është e presë një takim zyrtar apo një përpjekje për t'i marrë bashkë dhe për t'i ulur, nuk është ky momenti, është format, le të themi, i një tjetër natyre ky që zonja von der Leyen ka menduar për thritur jo vetëm dyshen e dialogut Kosovë-Serbi, por janë të gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor. Dakor, ndalemi pak edhe tek porosit e Ramës, meqense e përmendëm pak më parë, edhe kur mblodhi drejtuesit politik të qarqeve, mes tyre dhe kryebashkiak, një pjesë atyre që i ka besuar qarqet, ka ndalë në pah, ndoshta nuk e di nëse do t'i konsideroj e shqetësime apo jo të Edi Ramës, vota e migrantëve, vota e diasporës dhe elektorati gri, sepse edhe në intervistën që Fiorella Beleshi pati me zotin Klosi, sekretari i përgjithshëm i PS-s, ky i fundit pranoi që nga analizat e brendshme është konfirmuar tkurja e militantëve partiak, sidomos atyre të Partisë Socialiste. Kush po bën më shumë shqetësim për Ramën? Jo vetëm një saktësim, se zot politik. Bravo. Kjo është fenomeni i militantit, duket sikur po të kurret. Pra njeriu që mbyll syt dhe nuk pyet për të kujtohet ai militanti i famshëm në një KPD të Partisë Socialiste që thonte nuk ka problem as ujë as bukë, nuk dua vetëm një mos u zgjidh. Ka përshtypjen që ky militanti që me cilin kemi qeshur ndër vite, po të kurret gjithmonë më shumë si figurë dhe në fakt në një demokraci që piqet, në një shoqëri që piqet, është më se normale që të ndodhë diçka e tillë, nuk duhet habitemi. Në fakt, nëse ka një habit do të ishte në sensin e kundër, që pse ka gjvon, po piqet shoqëria jonë në raport me politikën. Njerëzit tashmë, sidomos në një parti që ka tre mandate, si asnjë tjetër më parë në pushtet, fillon dhe i shikon gjërat më me ftohtësi, çfarë ke bërë për të më shërbyer. Kështu që është shumë e mirë kuptueshme dhe ky fenomen nuk ndodh vetëm në raport me Partinë Socialiste, po ndodh sipas sondazheve që vetë forcat kryesore politike zhvillojnë në elektorat, ndodh kryesisht gjatë gjithë spektrit. Pra kemi një zbehje të militantëve dhe kemi njerëz që janë më pragmatik dhe vlerësojnë më shumë se çfarë oferte kanë përballë, jo vetëm në njerëz, por dhe në politika dhe në premtime. Marë kjo në konsiderat, bëhet akoma më rëndësishme vota e emigrantëve, arsye për të cilën dhe kryeministri Rama në takimin që ka bërë me të dërguarit në qarqe dhe kryetarët e bashkive,
është ndalur gjatë, por dhe në mbledhjet e tjera, siç ka qenë kryesia, për shembull me dyert të mbyllura, është ndalur gjatë tek kjo rëndësi që merr vota e emigrantëve. Por çfarë lidhje ka emigranti jashtë me kryetarin e bashkisë dhe me drejtuesin politik të qarkut? Sepse Zoti Rama kërkon, që si fillim ka kërkuar që të evidentohen dhe këtu patronazhistët do duhet kryen akoma më shumë punë, roli patronazhistit bëhet edhe më i rëndësishëm. Duhet të evidentohen emigrantët se ku janë, në cilat shtete janë. Kush ka familjen për shembull në Gramsh? Dhe pastaj patronazhisti hyn në lojë se ku e ka familjen në emigrim. Duhet bërë një lidhje mes ku ndodhet emigranti jashtë dhe ku e ka qarkun se ku voton. Dhe për këtë arsye, për të bërë këtë lidhje dhe për të pasur një database sa më të saktë në këtë drejtim, është kërkuar nga Zoti Rama që për çdo bashki të ketë një njerëz që bën këtë koordinim. Dhe në krye në Tiranë ne dimë që do të kemi zotin Taulant Balla, që është i deleguari për diasporën, por thash nevojitet që të krijohet një pasqyrë e detajuar, jo vetëm e përgjithshme, që të kemi një elektorat që shkon në kaq qindra mijëra votë në X shtet apo në Y shtet. Kërkohet një votë e potenciale e detajuar. Për shembull, në bashkinë e Elbasanit kemi kaq njerëz që janë në listat e zgjedhësve, potencialisht mund të jenë votues, por janë jashtë vendit. Atëherë, këta njerëz ku ndodhen, në cilin shtet ndodhen, në çfarë drejtimi duhet të jetë komunikimi mes bashkisë së Elbasanit, që mora si shembull, dhe Greqisë apo Italisë apo një shteti tjetër, varet se ku mund të jetë i fokusuar ky, sepse resurset në një fushat elektorale kërkojnë dhe një lloj për llogaritje paraprake se ku do të duhet përqendrohet. Është ekonomi e votës, por edhe e kohës, por edhe ekonomi financiare në sensin se ku do t'i shpenzoj paratë, financat, donacionet e mundshme, kohën që kam në dispozicion për të bërë takime elektorale dhe në mos kryeministri Rama vetë, nëse një drejtues politik i një qarku të caktuar e di që në një shtetë ka një le të themi një elektorat të konsiderueshëm që ka emigruar, ndoshta mund ta shikojmë që të bëj takime jo vetëm brenda territorit të qarkut në Shqipëri ku është deleguar, por ndoshta dhe në shtetin përkatës ku mund të ketë një elektorat të domethënës. Por thash, për momentin jemi në këtë fazën që socialistët kërkojnë të kenë një pasqyrë të detajuar të mos ecin në mos ecin çorrazi, le të themi, por të jenë sa më të qartë se ku i kanë njerëzit, ku i kanë votat të potenciale dhe më pas të shikojnë se në çfarë drejtimi ja vlen të sulmojnë për të marrë votën mbrapsht. Por thash, për shkak të faktit që kemi një rritje të elektoratit gri, që është ana tjetër e medaljes së tkurjes së militantit, vota e migrantit në këtë sens bëhet akoma dhe më e rëndësishme. Këtu mos harrojmë dhe një fakt tjetër, jo të gjithë emigrantët e kanë mundësinë që zhvillimet politike në Shqipëri ti ndjekin në detaj aq sa i ndjekin njerëzit që janë këtu brenda. Kështu që në këtë sens nuk mund të anashkalohet edhe një element tjetër se ndoshta politika, kjo vlen për të gjithë, jo vetëm për socialistët, mund ta ketë më të lehtë në thonjëse ta gënjej emigrantin për të marrë votën, sepse nuk e ka në detaje qartësinë e asaj që ndodh këtu siç mund ta ketë një qytetar i Shqipërisë. Mund të ecim me një perceptim më të përgjithshëm emigranti, mund të jetë më indikuar nga komunikimi online, për shembull, për shkak të distancës dhe kjo është një tjetër arsye pse kryeministri ka vendosur ka vënë jashtëzakonisht theksin tek komunikimi online dhe në mbledhjet që ka zhvilluar me dyert të mbyllura. Facebook, Instagram, TikTok, jeni aktiv. Sidomos keni kujdes edhe fotografitë e profilit në rrjetet sociale. Kështu që kam përshtypjen gjithë janë këto elementët e marrë bashkë që